Shikues të nderuar, mirë mbrëmë. Ashtu siç e kam falëndruar në emisionin e fundit me kryetarët e komunave, sonte me ne në studio është kryetari i Lipjani, zotëri Imri Ahmeti. Lidha Demokratike e Kosovës e ka rikthyer qeverisjen në Lipjan pas dy mandateve të qeverisura nga Partia Demokratike e Kosovës. Pse e ka rikthyer dhe cilat kanë qenë premtimet e kryetarit atëherë dhe çfarë ka realizuar deri më tash, do të flasim me të në studio. Sot kryetari, mirë mbrëmë, mirë se erdhët. Mirë mbrëmë, mirë se vini. E thash në fillim që LDK-ja e rikthej Lipjanin pas dy mandateve të qeverisura nga Partia Demokratike e Kosovës. Çfarë i bët, me çfarë i bët qytetarët që të votojnë për ju kësaj radhe? Po në fakt, fillimisht përshëndes televizionin tuaj dhe uraj punë të marë dhe shikues tuaj. Kujtoj që ka qenë një punë në vazhdimësi sistematike e Lidhjes Demokratike të Kosovës për të kthyer frymën e qeverisjes të Lidhjes Demokratike në Lipjan. Pas zgjedhjeve paraprake që ishin mbajtur, të cilat kanë qenë mjaft kontestuese pas tre raundeve të mbajtura në atë kohë, ne kemi prapë ngarë në zgjedhjet e fundit lokale dhe sigurisht oferta jonë para qytetarëve ka qenë ofertë më e kapshme, do të isha më e realizueshme, më praktike, ka hasë mirë kuptim të qytetarëve, kemi marrë besimin e qytetarëve edhe kështu. Me kë po qeverisni tash, sepse keni në koalicion? Po, ne jemi në koalicion me AK-n dhe me AKR-n. Aha, dhe më thonë, po fillimisht ka qenë një nismë nëse nuk gabohem. Po, fillimisht një pjesë ndarë për DK-s. Ka qenë iniciativa qytetare për Lipjanin, e mbështetur në doktor Fidim Selimit, ndërko ka pasë një kaljeme i tyre në Aliancën për Ardhëmërinë e Kosovës dhe në tash jemi koalicion me ta. Cilat kanë qenë atëherë premtimet e juja kryesore, kryetarë, dhe sa jeni kënaqur me punën që keni bërë deri më tash? Realisht unë jam i kënaqur me angazhimin që kemi pasë dhe me reflektimin përkasish rezultatet që janë të dukshme në këtë dy vjeçar të punës tonë. Në fakt, premtimet kanë qenë ato që qytetarët më i dinë, po do të përmeni disa ma që menej që kanë qenë ma të theksura, të fokusura të publiku lipjanas. E para unë kam shprega dishmërin që t'jem në shërbim qytetarëve në kuptimin e respektimit të lishmërisë dhe ndërtimit të një qeverisje lokale mbi bazën e vlera, mbi bazën e transparencës, llogaridhënies dhe përkushtimit për të respektu institucionin komunal, pushtetin komunal për gjithë qytetarët në nivel komunës mbi parimin e barabarsisë në gjitha segmentet me cilat qeverisë pushteti lokal. E dyta, nëse dojmë me orientu biseden tënë tek çështjet konkrete të projekteve, kanë qenë që unë do të përkushtohem shumë që se cili lokalitet me pas ujë 24 orë, në kuptimin e funksionalizimit të ujësjellësve, në atë kohë kam majtë premtimin shumë publik dhe shumë strikt të funksionalizimit të ujësjellësit në fshatin Magur dhe Janjevë, sepse për 6 vite resht, sa ishte në pushtet për dykeja, nuk kanë pas ujë, dhe këtë premtime kom përmbush me njerë në fillim të mandatit. Premtimi tjetër që ka qeni fokusuar, ka qenë qështja heqjes taksave bizneseve, dhe kjo ka ndodhë me njerë në mujën e partë punës tënë, duke apliku, përkërësisht propozu një vendim në Asamblejën Komunalit, cilë është votu pastaj në Asamblejë dhe ka marë formën fuqi plotës i vendim. Gjitha bizneset lipjanë, panvarsisht kapacitetit tyre, biznesi vogën i mesum apo biznesi madhë, tani ma nuk kanë asë një obligim, asë një lejt takse, apo tarife ndaj pushtetit komunal, me përjashtim të tatimin pronë, që tatimin pronë është... Keni e që dorë nga aeroporti, sigurisht, sepse aeroporti është pjesë i ujë. Po, sigurisht, edhe nga aeroporti nuk ka asë një ngarkes nga komuna, përveç tatimin pronë, që është obligim shtetëror, që ne inkasojnë komunat, po është tatimin në nivel shtetit. Qëllimi jonë ka qenë kryesisht që t'i lonë bizneset lira, të funksionojnë lirë shumë, të gjenerojnë venet të reja të punës, sepse për ne është jeti ike që sa ma shumë të ketë gjenerimit venet të reja të punës, ku njerëzit do të mund t'a gjenë vetën të punësu, sepse papunësia është njëndër problemet ma të mojë me të bërë. Sa ka ndiku kjo që të ketë bizneset reja në Lipjan? Po, si pas statistikav që na kemi nga dita kur ne jemi shku dhe risët, janë 447 bizneset të reja të regjistruara. Numri punëtorëve tyre zakonisht në edhim në Kosovë jemi që është i vogël, që lajmërojnë si punëtorë. Zezën, gjysën, doa fa. Po me gjithate është një frymë e mirë, një ambient i mirë i të bërit biznes. Dhe këtë ambient vitin e kalumë është konstatu dhe përmes një anketimi apo sondazhi si dënë të quajmë nga UBO Consulting, bashkëpunim me USAID-in, që Lipjanin e ka rendit dërë komunat e para për krijimin e ambientit të bërit biznes. Dhe Lipjani ka morë një shpërblim vitin e kalum pikresh nga segmentet monitoruse. Jeni orientuar në aspektin ekonomik të planit tuaj ekonomik që po i pari pas ka qenë kjo që të liruan nga taksat. Në qështje tjetër që e përmendit gjatë
fillimit bisedës ke kthimi i ligjshmërisë në komunën e Lipjanit. Ka pasur pa ligjshmëri të kaluamën? Po, një ndër problemet që më shumë ti na ka shkaktuar telashe në fillimin e mandatit ton, besa dhe tash kemi vështirësi, është çështja e gjetjeve të borxheve dhe obligimeve kontraktuale. Dhe kjo ka pas një tejkalim të autorizimeve ligjore, sepse janë lidhë kontrata pa mbulesë financiare dhe komuna ka kriju pastaj një borxh dhe obligime kontraktuale ndaj operatorëve të ndryshëm ekonomik në vlerën mbi 7.100.000 euro, që për buxhetin e komunës do të thotë 7.100.000 euro borxh. 7.111.000 euro borxhe, nëse doni masaj 7.116.267.57 euro kanë qenë borxhe obligime. Cilat borxhe ne i kemi dëshmuar para asamblesë me slide përpara atyre, i kanë pa datën e nënshkrimit kontrata, vlerën e nënshkrimit kontrata, kompanitë kush janë fituesit dhe sa i kanë obligime. Këto kontrata kryetor me përmes ligjit prokurimit apo Defekti ka qenë që janë lidh përmes ligjit prokurimit përmes pa pasur buxhet të caktuar, pa pasur mjete financiare. Fare. Ka qenë një defekt që i kushton edhe sot. Sepse proceduralisht njëherë duhet siguruohet buxheti. Absolutisht do duhemi tani shkojnë në proces prokurimi. Ne themi atje me procedurat tona duhet të jenë të zotura mjetet. Zotura, në kuptimin që disponueshmëria e mjeteve do duhet me u argumentu përmes mjeteve buxhetore që ka buxheti komunal para se të lidhet. Dhe nuk guxon disponueshmëria e mjeteve me ndodh masi të lidhet kontrata, por para datës lidhet kontrata. Kjo ka ndodhur dhe kanë kriju. Kjo na ka shkaktuar normalisht vështirësi dhe ne nuk kanë ndodhur për 2 vite asnjë kontratë me nënshkru pa e posmi do të bëjë. Kanë ndodhur në rast se 2 herë kemi publikuar një tender dhe operatorët ekonomik kanë dalë mbi vlerën e mjeteve që i kemi pasur. Zotura ne e kemi postuar këtë të drejtë në asamblenë komunale për të rritë sasinë e mjeteve për projektin e caktuar në mënyrë që pas aprovimit të kuvendit ne pastaj kemi shkuar me procedurën. Megjithatë, ligjërisht janë borxhet e komunës Lipjanit. Absolutisht. Ne jemi trashëgimtar të atij pozicioni politik. Mi rregullu ku 7.000.000 euro nuk e besoj as për 2-3 vjet që është nuk është e lehtë, nuk është e lehtë. Ne deri tash prej kësaj shumë 7.100.000 euro i kemi paguar 3.987.103 euro. Që i bjen 56.03%, na kanë mbet pa i pagu obligime edhe 3.129.188 euro. Për çfarë kanë qenë këto projekte kapitale? Do t'i sistemojmë këto 2 vitet në vijim, sepse nuk kemi dosh krejt për një vetë me i pagu. Se po t'i hysh shumë vetëm pagesën e borxhev, atëherë sigurisht do të rrishum kot të pagu borxhe pa mos punu për gjatë. Realizuas një projekt. Do të ndemi detyruar edhe me bë projekte, me punu në teren, edhe me pagu borxhe, edhe me i vazhdu disa kontrata që kanë qenë lidhura. Për çfarë kanë qenë këto? Telashet më të mëdha kanë qenë sidomos me kanalizimet. Me objektet e nisura, vetëm themelet, sidomos në kohët fushatës, janë nisë, vetëm themelet e objekteve, të mërëshme shkollore, qendra sportive, salat sporteve, janë fillu kanalizimet, pa pos mjetë e bugjetore fare, vetëm janë fillu sa për të fillu një kanalizim, kontratat e lidhura dhe këto kanë qenë të loshe. Edhe ato kontratat që janë kryjë, sidomos të kanalizimet, janë jashtëzakonisht problematike, janë shumica jo funksionale, ne gjatë 2 viteve shumicën për tyre i kemi bo funksionale. Kemi lidhë kontratë me një operator për mbajtje në këtyre rjetët kanalizimeve dhe i kemi sanu shumicën e defekteve në shumicën e fshatrave. Sa jeni ju vetë i knashur me punën deri tash mandatën 2 vjetë, po thuj se kalun 2 vjetë, me krahasim me premtimet që keni dhënë dhe realizimet që keni bërë deri tash? Pa hynë detaje projekte, sepse do të hynë pak më vonë. Sigurisht, marr parasysh gjendjen e gjetur, marr parasysh kapacitetin buxhetor që ka komuna e Lipjanit, marr parasysh faktin e territorit që burgjan territori i komunës Lipjanit, sepse ne e kemi edhe kleshkën divjokën si fshat që janë me neve shala pjesa po, perëndimore, që pjesë lindore tek Bejta Komerci, magistrale që shkojnë për Gilan. Po. U fshati Brus atje, Hanërovs, Bukovic, janë me ne. Është një territor bukur i gjon, ka shumë lokalitete, janë gjallat e 3 fshatra vendbanime me qytetin bashkë Lipjanit, dhe një infrastrukturë jashtëzakonisht e shkatërruar kushtimisht po quaj sepse ka shumë rrogica, rrugë pa asfaltuar, lagje pa kanalizim, lagje pa ujësjellse, mos flasim më për ndriçim publik që jemi akoma larg. Kur merrni parasysh këta faktorë, kur merrni parasysh gjendjen që kemi gjetur, ne jemi jashtëzakonisht kënaqur me dinamikën dhe me zhvillimet që kanë ndodhur brenda 2 viteve. E para tani më ka një ambient dhe një frymim tjetër në kuptimin e menaxhimit edhe të buxhetit komunës, edhe të aseteve të komunës, edhe të ofrimit të shërbimeve ndaj qytetarëve. Dhe ky ambient, kjo frymë dhe kjo kulturë do ta quaja pak më ndryshe në qeverisje lokale ka prodhuar rezultate në gjithë indikatorët e matshëm, me cëtmatët performanca e pushteteve lokale, qoftë nga ligjshmëria e vendimeve të zyrës kryetarit, ligjshmëria e vendimeve të legjislativit, cilën ligjshmëri e konstaton gjithmonë me apeleja në afatet pasi nxjerrin vendimin, qoftë nga rekomandimet e auditorit
përgjithshëm, sepse është një faktor që bën një rekomandim MAC, qoftë nga faktor të tjerë MAC, në 10 indikator, Komuna Lipjanit është shpall vitin që po e lam pas, është shpall komuna më e mirë, më e suksesshme, dhe ne jemi jashtëzakonisht kënaqur në raport me këtë këtu, edhe në raport me vlerësimet që kanë dhënë edhe këta faktor që monitorojnë, siç është më apeloja auditori dhe në bashkëpunim edhe me zyrën zvicrane, zyra zvicrane Demos, në projektin Demos, ku janë të kyçur 18 komuna Lipjanit është shpall komuna parë. Dhe ka marrë një grant shpërblyes për performancën e treguar në vitin që po lëm pas. Do të keni komun kampion? Po, kampion jemi të shpallur, nuk e kemi shpallur ne vetë, na ka shpallur institucionet tjera, sigurisht ato që janë kompetente dhe ato që kanë marrë detyrime dhe obligime të ndryshme kontraktuale për të përcjellë performancën e pushteteve lokale. E përmendën një çështje tjetër, ujë, çështjen e furnizimit me ujë. Po. Jo vetëm komuna Lipjanit, por gjitha intervistat që po kemi në studio me kryetar, një ndër problemet kryesore mbetet furnizimi me ujë të pishëm. Përmendën dy fshatra, Janiev, që është me Magure, dy paralele, dy anët shumë të kundërta me njëra tjetrën. Përveç këtyre dy fshatrave, si është gjendja furnizimit me ujë në Lipjan tash? Qyteti nuk ka probleme si Lipjan. Disa lokalitete kanë probleme, disa fshatra. Tani problemet janë të gjithanshme, nuk janë problemet vetëm të fokusura në një indikator fajtor, po e quaj kushtimisht, sepse me ujësjellësit realisht menaxhon ujësjellësi Prishtinës. Nuk menaxhojnë kur Prishtina. Kur Prishtina, sepse kështu është e rregulluar me ligjërisht, që institucionet përkatëse dhe të licencuara merren me menaxhim turave, jo komunat. Po. Dhe një kooperim i mirë. Qytetarët vinë te sigurisht, adresohen tek ne, adresohen tek ne. Këtu ka edhe faktor të tjerë që ndikojnë mos furnizimin me ujë. Ka faktori mos pagesës, qytetarët. Pastaj rrjedhja ose humbjet e ujit që shkaktohen teren e që kanë erë janë jashtëzakonisht mëdha në raport me ato që shpenzohet tek ujësjellësi, por unë jam i kënaqur për këto dy vite me furnizim me ujë qytetin dhe pjesë kryesore të fshatrave, ato në cilat ne kemi mujt me pas një korporim dhe bashkëpunim të mirë, sepse me shumicën e lokaliteteve dhe kemi bisedu. No. Që ne do të ndërhym tek ujësjellësi, do të kërkojmë për ujësjellësi që ta lëshoj ujin në furnizim, por të dakordohemi me juve bashkë që ju të kryeni pagesat, sepse ky është një shërbim sukur rryma që duhet paguhet, duhet paguhet. Dhe jemi të kënaqur me këtë pjesë. Ka disa lokalitete që duhet me ndërmarrë veprime të caktuara për të pasur ujë në furnizimin në 24 orë. Po. Ne ekipi ynë ka realizuar një storie në teren, katëtorja Johana Zhuniqi ka qenë në Lipjan dhe ka marrë disa intervista me qytetarë për të parë se sa qytetarët janë të kënaqur me punën që ju keni bërë. Regjia ju ftoi që bashkë të shohemi storinë e përgatitur nga tereni. Komuna Lipjani shtrihet në mes rrafshit të Fushë-Kosovës në një lartësi rreth 500 metra, përbët nga 70 fshatra ku një numër i tyre është alokuar në pjesën qendrore, ndërsa të tjerat në pjesën lindore dhe perëndimore. Paraqitja përgjithshme e komunës mund të përshkruhet si rurale. Përmes territorit të komunës së Lipjanit kalon Hekurudha, e cila lidh të territor në të gjitha drejtimet me rajonin në tërsi. Lumi kryesor i komunës është Sitnica, që rrjedh në drejtim jug-veri. Si vend banim Lipjani njihet që nga koha ilire dhe më vonë koha romake, si pjesë e qytetit Ulpiana, e cila ndodhet në Verilindje, në largësi 10 kilometra. Komuna e Lipjanit për vitin 2015 ka investuar në asfaltimin e rrugëve në disa fshatra si në Brus, Slovi, Gadime Ult, Dobraje Madhe e shumë fshatra të tjera. Po ashtu është përfunduar edhe ndërtimi i bibliotekës dhe arkivit të qytetit, ndërtimi i sallës sportive në Dobraje të Madhe, rregullimi i fushës sportive në fshatin Slovi, si dhe furnizimi me inventar në bibliotekën dhe arkivin e qytetit. Komuna e Lipjanit ka shpërndarë dhe subvencionin e bujqësi. Drejturia e bujqësisë ka ndihmuar 106 fermer në vlerë mbi 15.000 euro. Pavarësisht nga të gjitha këto investime, qytetarët e Lipjanit problemin më të madh e kanë papunësinë. Sipas tyre papunësia është mjaft e madhe. Bleri Maliçi thotë se në qytet janë bërë investime, por fshatrat kanë mbetur anash. Problemi është papunësia e madhe. Unë jam në moshën 30 vjeçare, pa punë, pa kur gjë. Që kjo është. Do investime këtu që i gabona për qytet, ato janë krejt në regull, shamëll, a mo papunësia në komunën e Lipjanit që më të madhe. Ka punu punën më të madhe e ka bon dobrojnë të madhe, nga dime, që atu ku ka posë vota kryetori ma shumëti, jam unë jam i fshotit krajisht, në krajisht të ende halos ka bon kur gja. Që një dy vite tash po bon, në krajisht nuk ka bon kur gja. E sa Treqica, pensionist, dhe ose për posë papunësis, kanë probleme dhe me ujtë pishëm dhe kanalizim. Pa probleme nuk ka asë një qytet, një ashtu edhe Lipjani. Probleme
si me thonë, qka kum pa une, po sa qëresht. Në vendet të rurale, ka ma shumë probleme se sa në vetë qytetin e Lipjanit. Kemi shumë punë për të kry, sidomos kur është në qashtje uji i pishëm, edhe kanalizimet mas shumë të problem numër një janë për komunën Lipjanit. Shtu më përgjësi, besoj se në tarmen do të përmjësohet gjendja, por deri kur nuk e di mas na. Punësia është dukshëm e madhe. Dukshëm është e madhe. Personalisht, bashkëshortja ime që 6 vjetë kërkëm punë, fakultetin juridike ka të krymë, ka konkuru, edhe si pastruse, edhe s'ka orë shpreje më punësit. Por jo të gjithë qytetarit janë të pakënaqur me punën e kryetarit të Lipjanit Imri Ahmeti. Regja Bytyqi, qytetar nga fshati Qylag, tha se lumi që gjendet në fshatin e tyre është rregulluar, për të cilin tha se deri më tani ka pasur vërshime. Unë jam për fshati Qylag, ka rritën me punu këgja mire, këna asfaltua rrugur në për fshat, në përkejt fshatin, e ka bo zgjerimin një lumit aty tashti, se këna posë vërshime gjithë dhe vjetë, e tashti ka bo pjesërisht, edhe në ka premtu që me vitin e ashtu me bo dhe ma mirë me regullu shtratin e lumit aty në fshatin Qylag, e ka bo rrëthuje një shkullë dhe që këna tentu zdisa herë në mandatin e kalum të saj kërëtari që ka qenë këna tentuje, nuk në kanë kryje, kërë në ka kryje mini herë, rrëthuje një shkullë dhe që ja konë. Kishte dhe prej atyre qytetarve të cilët thoshin se me marrjen Imri Ahmetit në krye të komunës nuk ka pasur fare korrupsion. Po përgjithsisht për në komunë të Lipjanit është puna në rregull, është mirë të shku. Besoj të korrupsion s'ka, senet shkojnë mirë. Po pa punësi ka, mjaft ka, po tash mundësitë edhe kryetarit tashum mundësitë e tij sa ka mundësi edhe ai, se cila kanë aplikuar të në përzyre, në pas vendet punës ku janë, mundësit e ti që ka është mirë, kryetari nuk ka vrejtë, është i mirë, na jenë të knaqë me punën e ti. Kurse femija Shanica thotë se dhe ato probleme që u shfaqen i zgjidhin me kryetarin. Kryetari i thashëm ka punu mirë, ka regullu këtu pëm, ka nëzit të stajat, tretoaret, ka bu do puni, ka kry do punë të mira. Na jem të knaqën me këtu. S'kena probleme me kërë që e shkret janë regullë, se zdo punë që i ka nevoj e pytëm a i regullën ato. Komuna e Lipjanit për periudin janar në nëntor ka lëshuar 56 leje ndërtimore, derisa vlera mjetëve të inkasuara në këto leje ka qenë bi 214.000 euro. Po ashtu janë ndërtuar edhe 22 shtëpi për familje në nevoj, si dhe janë ndihmuar 6 familje për shkak të gjendjes së vështirë ekonomike. Disa nga projektet të cilat parashien që të realizohen në vitin 2016 janë krimi hapsirave publike në qytetin e Lipjanit, regullimi i sheshit Adem Jashari si dhe asfaltimi rrugve lokale. Tribuna Qenët provoj që të merte dhe një shëndrim nga opozita në këtë komun, por se të gjitha dyrët e zyreve të partive opozitare ishin të mbyllura. Shkuz ndërruar, kthehemi në studio, por para se të vazhdojmë bisedën, kemi një blok të shkurtër marketingu, por të vazhdojmë më pas me kryetarin e komunës Lipjanit për këto që thanë qytetarët, për dhe premtimet e tjera dhe projekte zëllat janë realizu gjatë vitit që tash po e lam pas. Kthehemi në studio për të vazhdojmë intervjisen me kryetarin e komunës Lipjanit, zotë Imri Ahmeti, pam storin nga tereni zotë një kryetar, edhe pianisën prej fundit, partit opozitare, edhe pse shumisa për aty në logove jenë me pushtet me ju, për partit opozitare, nuk kanë qenë aty për të folur për punës e mëspunën të uaj. Sa janë dëzhurshëm, sa janë kërkesat e ty në sa po mujmë i balafaqu në kuvendin komunal, sepse ju aty balafaqoni pëthuj që gjitha janë. Po në fakt janë aktiv, janë mjatë aktiv në kuvend dhe grupi parlamentari për dykës tash, opozita ma e fuqishme atë që është aktiv, nuk mund të themi që janë pasiv, dhe ka që funksionimi i zyrës të partive politike në Lipjan në që është jetyre, funifujt, po realisht në për komunat të ona, i lojt ose i madhësive të komunës Lipjanit, partit politike janë shumë aktive kur vinë zxedhet. Kur zvinë zxedhet, praktikisht këtë rolin e partive politike kënë asamblestet e tyre, gjitha partive,
ndërka si kryesit partive ma pak janë funksionale. Ndërko qytetarët, si që patë edhe ju vetë spaku prej atyre cilët kenë në intervisa shumica prej tyre, ishin të kënaqur me punën që ju keni bërë. Sa ju bënë mundi mirë kjo që qytetarët për vlerësojnë punën që ju bërë? E përmendën që është e në korupcionin, për thujnë s'ka korupcion. Kjo është e ndishme dhe është e dyanshme. E para normalisht që njeri ju njët mirë kur merë binjoje dhe kur merë konsiderat prej atyre që për cilët jemi vënë shërbim tyre dhe kemi marë përgjithsin për atyre njerëzve. Po në orën tjetër njemi obligativ që ne të vazhdojmë me të njëjtin ritëm, me të njëjtin dinamikë dhe me të njëjtin përkushtim, duke insistuar në vazhdimësi që këtë agjendë tonën ta vazhdojmë deri në fund dhe duke qenë koshient për vështërsitë që kemi, duke parë normalisht nevojat, kërkesat dhe për të provu me gjetë një trajtim barabartë. Shikoni, nuk është e mundshme për të vë balancë të 100% në kuadër të investimeve që mund ndodhin teren. Dhe ne orientimin nuk e kemi bërë në lokalitetet për çështje të votave ose për çështje të elektoratit. Orientimi investiv nuk mund të shkohet me një fshat ta përfundojmë gjithë infrastrukturën deri te ndriçimi publik edhe deri te fushat sportive ose diçka që malluksin konsiderojmë e konsiderojmë edhe ta harrojmë një fshat, ta lëmë atje edhe pa kanalizim, edhe pa ujë dhe pa rrugë. Në disa fshatra ku janë kryu më herët, kanalizimi është kryu i sjellës, është kryu asfaltimi i rrugëve, është kryu shkolla e re, atëherë normalisht që ai fshat është për 2 vite nuk e kemi investuar, sepse ka pas lokalitete të tjera në cilat nuk ka pas. As asfaltim, mas kanalizim, mas shkollas, çështje të tjera të interesit publik. E përmendi një qytetar fshatin Qylag, tha si uar kryetari na ka ndërtuar këtë rrethojën e shkollës. Po. E morë si çështje kështu partia politike një përget që ky nuk ka qenë votues i PDK-s në kaluam. Apo ta qenë votues t'juve dhe i keni nëjtë gati? Jo, realisht shumica shkollave nuk kanë pasur rrethoja. Fare, infrastruktura jashtë me shkollave ka qenë shumë keq. Dhe jo vetëm Qylag, po ne në shumicën e shkollave kemi kry infrastrukturën jashtë me të shkollave. Shumicën e shkollave kemi kyç në rrjetin e ujësjellësit, në rrjetin e kanalizimit, sepse kanë qenë jashtë kyçeve. Për shembull, kemi pasur një shkollë në Lipjan, shkolla Ismailuma. As nuk ka pasur rrugë hyrëse për nxënës, kanë shkuar në përbalt, s'ka pasur rrugë, në përbalt kanë ecë, as tretor, as rrethoj, as nuk ka qenë kyçun kanalizim. Dhe ajo shkolla ashtu ka funksionuar për vitet tona. Ne kemi kryer gjithë infrastrukturën e jashtme, kemi vendosur edhe sistemin e kamerave në shkollat fillore të Lipjanit dhe shkollat e mesme të Lipjanit. Kemi vendosur edhe dollap të minerë vitin e parë ato para se Shpend Ahmeti me reklamu, neve që kemi pas kryer atë sistem shkollat fillore të Lipjanit, po flas për qytetin. Po. Dhe në shumicën e shkollave tashmë e kemi kryer. Ne kemi kryer nxënës si Shpend Ahmeti, pasi nuk kemi hyrë këtë sistem ala, nuk kemi hyrë. Shumicën e shkollave kemi ndërhyrë në investimet që kanë qenë të domosdoshme. Sa shkolla, a keni ndërtuar ndonjë shkollë tre apo keni renovuar shkolla? Po, po sigurisht. Si është rregulluar çështja e vishmërisë në mësim? Ka dy ndryrime, tre ndryrime sepse gjithë kryetarët e komunave kanë ja premtime që do të reduktojnë në dy apo në një ndrym në shkolla. Si është rregulluar? Tani për tani shumicën e shkollave janë dy ndryrime, nuk kanë tre ndryrime. Janë një pjesë shkollave që ne kemi gjetë në ndërtim e sipër. Janë tre shkolla, është në vërtet katra. Është shkolla në Banull, në Glogovs, në Krajish dhe në Bujan. Të cilat kanë qenë në financim nga Ministria e Arsimit. Dhe shkolla mesme Ulpiana e Lipjanit, e cila akoma nuk ka përfunduar. Vitin që e lam pas vitin 2014 po flas, ne kemi hyrë me një marrëveshje me Ministrinë e Arsimit, në atë kohë ish ministri Buja, dhe kemi marrë 600 mijëra për të përmbyllë ato projekte në Lipjan, për tre shkolla, për Bujan, Krajish dhe Banull. Ndërka shkollën e Glogovcit e kemi marrë vetë si komunë dhe e kemi vazhduar me mjetet tona buxhetore, e kemi funksionalizuar dhe sot funksionon ajo shkollë, është lëshuar me një shtator të këti viti 2015, edhe shkolla Banullës është lëshu bashk me Krajisht, Bujoni presmi të përmbyllet shumë shpejt, shkolla mesme akoma që e konë menagje ministria, janë këto shkolla që kanë qenë. Ne kemi renovu shkolla në Aklapit në tërsi, shkolla në filoren Regje pa Aklapit në Aklap, shkolla në Resinovës, kemi renovu në Brosë, dhe kemi bojnë tërvenime të domosdoshme. Shikoni, ka qenë gjendje jashtëzakonisht e mirë. Është shtirë me përshkru gjendjen me fjallë, pa e po syni kamerës si që ka qenë. Shkolla, me herë. Shkolla kemi pas pa laminat. Në baltë, në cement. Ku, në qyteta e në fshatë? Jo, në për fshatrat në rëshme. Kemi posë pa toalete, fare, ishtë toalete s'kanë posë. Që fëmit e kanë përdorë për nevoja ku kanë mujtë. Në për orë. Dhe ne kemi intervenu. Ato gjandje kemi sanu në shumicën e shkollë, ma nuk e kemi asë një rasë që s'ka toalet, që s'ka posë. Shatrat fela? Nuk kanë qenë fela, po nuk e di sigurisht kanë qenë... E të mërshme në vitin 2014, konsideroj që po, konsideroj që ka qenë të mërshme e gjendje. Nuk kanë pas banka ku ulen fëmija. Nëse kemë tash mas një shkollë pa inventar të mjaftu shumë
për karrike ulse të nxënësve. Gjithë këtë e kemi furnizu. Vitin që do të vim 2016 kemi parapon zemin qendrore për shumicën shkollat om, sepse keni parasysh në disa lokalitete më janë shkolla om dhe janë paralele të ndome në shtotra. Në shkollat om do ta fusim zemin qendror. Prej Janjeves, në Slovi, në gjitha lokalitetet e mëdha, në Dobroj, në Rovs, në Bajis, në Krojmer, atje ku se kemi zemin do të intervenojmë. I kemi paraprakisht mjetet buxhetore, sepse konsiderojmë që tashmën këtë kohë fëmijët tan të thithin akoma plonë të thëngjit dhe të tyjmë të panevojshme është jashtë normales. Jashtë normales. Kështu që ne do të intervenojmë. Jashtë normales ajo që do të përmendi laminatën që s'ka pas shkolla laminat. Ne do të përpiqemi me kriju ambient të mirë për nxënës. Ambient atraktiv që nxënësit me shku pa frikë në shkollë edhe prindet mos më pas kujdesin që fëmijët tyre do dalin smut nga ambient shkollor. Dhe po besoj që kemi me arrit deri diku e kemi ndryshuar këtë gjendje do ta ndryshojmë edhe vitin e vjen. Do të thosë për këto objekteve përcjellse të shkollave, kryetar komunë këtë kabinetet jemi larg, realisht jemi shumë larg. Jemi larg, ne këtë vetë kemi intervenuar me pak tabela që po quhen tabelat mençur, tabelat digjitale, me disa shkolla kryesisht shkollat pak më elite që i trajtohen atje tek ne. Do të provojmë vitin e ardhshëm me zgjeru këtë rjet të inventarit nevojshëm për tabela dhe për salat edukatës fizike që shkojnë disa elemente për edukatë fizike. Me kabinete nuk kemi ndërju hala, jenë para po për vitin e ardhshëm disa shkolla me intervenu, por jemi largë në raport me nevojat që kemë. Jemi shumë largë, nga ka shaktu të lasher edhe njerë, por i kthejmi borgjet e trashigura, mos rani vesh në arsim. Ato vetëm për poga i kemi gjithë 288 mjero borgje. Jo që se kemi rritë borgjin, por ne kemi paguat pjesë të borgjit, e kemi paguat... Kam pas jashtë listës të pagave? Jashtë listës, për shamun me ligjin për buxhet, Komuna Lipjanit ka pas të lejuar 1057 punëtorë në arsim. Ne i kemi gjithë edhe 114 më shumë, se sa që është leju me listë buxhet. Kontrata i kemi gjithë më shumë. Dhe tash ato palë zakonisht janë në procedura gjyqësore për të marrë kompenzimin për punën që kanë bërë në atë periudhë kohore për të cilën nuk kanë marrë pagë. Do të thonë se ata janë ju ka shkput kontrata në momentin kur i keni ardhur. Jo, ne nuk e kemi shkput shumicën e kontratave, ato kanë skadu pastaj, sepse zakonisht kontratat lidhen deri në 30 qershor. Keni parasysh kontratat që janë një vjeçare të punëtorëve, ato kanë skadu, po megjithatë ata pagat nuk i kanë marrë për ata mujë sa kanë punuar njerëzit. Qartë. Dhe kjo pastaj ka shkaktuar problemet të buxhetit. Arsyeja ka qenë krejt mos sistemimi i qartë i normave të punës. Nëse një punëtor i arsimit ka tramator, ai do të marr pagën për tramator. Nëse i ka 20 orë, merr për 20 orë. Varësisht prej normës që ka. Do të thonë nuk është lineare kjo. Absolutisht jo, nuk është lineare. Nëse i ka 20 orë, për 20 orë paguhet. Por të kalure nuk ka ndodhur. Njerëzit pavarësisht se ori ka pas, nëse ka pas 5 vetore e ka marr pagën për 20 orë dhe kjo ka prodhu pastaj diferencën e punëtorëve tepërt në arsim, që kanë dalë mbi listë të pagave. Dhe kështu kanë hyrë në obligime të vazhdueshme ndaj punëtorëve të cilët s'kan mujtë të marrë. Një 2 vjet pas kam marrë punuesh për borxhe kryetar. Po sigurisht po, unë jam shumë i kënaqur që kam arrit fundi fundit me sistemu këto obligime kontraktuale, këto borxhe edhe tek punëtorët e arsimit edhe tek kategori tjera sepse fundi fundit qytetari kur nuk është fajtor. Jo, absolutisht. Është fajtor ai që merr gjallë. Jo, por punu, do të thonë, e ka shtinë është ndonë votu. Herë për LDK-n, herë për PDK-n, po është ka pasë nevojë për punë. Sigurisht. Nuk di sa e keni parë, është instituti GAP i cili bën monitorimin e përmbushjes së premtimeve nga kryetarët e komunave në bazë të asaj që më thonë është i bën në muajin tetor hera fundit update i këtij thotë se 27% e premtimeve i keni përmbush deri më tash. Ndërkohë ka shumë premtime të cilat i keni përmbushur në 100%, por ka edhe të tjera të cilat si keni prek fare. Si keni prek fare. E pam edhe këtu në histori ke shtrati i lumit Sitnica, por qenë ka edhe në shtratin i lumit tjetër në gadimin e ulit, cilën e keni punuar dhe po llogaritse se një njërë premtimet më të larta të mërmbusha gjatë këti mandati 2 veqartë juj. Po, në fakt në gadime ka ndohë një investim, bashkë participim me Komisionin Evropian, Komuna Komisionin Evropian, dhe krejtë në fund kemi arrit një marveshje edhe me Ministrinë e Planifikimit në Zotin Agoni, që me në ndihmu në atë projekt, për shkak që ka pas impakt edhe hyrja shpelës. Ka qenë një projekt që ne kemi konkuru qëllimisht, sepse kemi mujtë me konkuru dhe me në ishtrat lumit të azam të Janjeves, ose të Smalush, ose një fshatit tjetër, por kemi konkuru me gadimin, sepse kemi mendu që për shkak shpelës dhe për shkak që gadimi është një ndër fshatat më të moja, komunës tonë do tjetë atraktive dhe është bo mirë, sepse tashmë ka një pamje tjetër, hyrja gadimës, pjesë ku është investu, dhe është një ndër investimet që unë jam shumë i kënaqur që ka ndodhë për atë pjesë. Lumi Sitnica është një problem permanent dhe i kushtushëm.
është një projekt i përbashkët që duhet të mbyllë Frizoi, Graçanica, Lipjoni, Obiliçi, Fushkosova, sepse është e pamoshme vetëm pjesa ku ne si Lipjan na takon e shtratit Lumit. Ne kemi ndërhyrë në komunikim me Ministrinë e Planifikimit Hapsinor në buxhetin e vitit të arshëm të Ministrisë së Planifikimit Hapsinor janë para po 400 mijë euro për hapje dhe zgjerim të shtratit Lumit Citnica. Dhe unë po besoj që në kohën kur do të ketë më pak treshra mas muajit prill, eventualisht më vonë, do të fillojnë punimet për zgjerimin e këtij shtrati të Lumit. E përmendet shpella akademisë, ka pasur probleme, jo është privat, jo është publik, jo është shtetit, çysh po menaxhohet? Jo, shpellën e menaxhon Ministria e Planifikimit Hapsinor. Është një vendim i qeverisë që unë e kam gjetë kur kam shkuar shtim më hershëm, me cilën në administrim dhe menaxhim. Domethënë detyrat që merr për aty shkojnë në ministri. I merr ministria jone. I merr ministria fatkeqësisht. Me ndryshuar se unë e kuptoj. Bazë ligjore që mund ndryshuar sepse ajo është në komunën tuaj. Sepak është turizmi që ju kishit bujt me shfrytzu. Po shumë interesant që edhe investimet që kanë ndodhur te shpella rreth shpellës kemi bënë si komunë, si kanë bën qeveria. Tash mandatin tim. Dhe po me gjatë e nejme të knaqër që kemi bëhet të investime. Kujtoj që panvarsis që shpela është një resurs, një pasuri me vlerë nacionale në nivel vendi, do duhej me bartë këtë kompetencë të administrimit dhe menaxhimit në nivelin komunal, sepse shumë ale do të bëhet prej neve, sepse aty jemi, në raport me qeverinë. Shumë më mirë se sa qeveria, sepse është dorë largë, është në Prishtinë dhe në Lipjan është ndryshe. Edhe ne kemi komunikime me njerëzit që janë atje, dhe ka raste kur vizitorët kthehen. Ka raste kur vijnë vizitorë me autobus të ndryshëm prej shteteve të ndryshme, qoftë edhe prej Shqipërisë ose prej Maqedonisë, edhe vijnë ora 4, vijnë ora 3, është mbyllë, nuk ka kush e hap atje shpellën. Po të ishte në administrimin tëm, unë jam shumë i sigurt që nuk do të ndodhin këto gjëra. Po do të shfrytëzojnë edhe për promovim të komunës tuaj, absolutisht. Çështë tjetër. Një premtim tjetër i cili është mbushur 100% gjatë këtij mandati është çështja e infrastrukturës. Edhe projektet që atë kemi marrë nga zyra juaj për rreth asfaltimit janë ndër projektet e para të cilat përmendën, ti përmendit disa prej tyre, ndërsa ti ju shpjegoni më pas asfaltimin e rrugën në Brus, Krojmir, Sillov, Gadime, Bajic, Magure, gjithka. Po. Më thonë, në bazë, jo vlerësimit juaj, po vlerësimit të institutit GAP është 100% i përmbushur deri në këtë periudhë. Në fakt ka akoma shumë rrugica. Nuk janë rrugë, keni parasysh, sepse rrugët janë parametra pak më të gjerë, pak me një kapacitet më të mirë. Ka pak rrugë, shumica janë rrugica. Dhe unë jam shumë i kënaqur që kemi arritë pjesën dërmuese të këtyre rrugicave në lokalitetet më të mëdha mi përmbyll. Do të vazhdojmë me këto investime prap vitin që po vjen. Do të hyjmë në agjendën e ndërtimit të tretoareve për disa lokalitete ku qarkullimi i qytetarëve është më i madh. Dhe unë jam i kënaqur që ta zëm në Janjev, në Slovinë, në Gadime të Epërm, në Gadime të Olt, në Magure, në Ribar të Madh, në Dobroj të Madhe, në Shumicë, mos ti përmendni në Çylog, në shumë fshatra kemi mbyll po thuja se 90% të rrugicave që i kemi asfaltuar, na kanë mbetë edhe pak rrugë apo rrugica të lokaliteteve të ndryshme, do të vazhdojmë vitin e ardhshëm me Magurën, do të vazhdojmë me Dobrojën, do të vazhdojmë me Gadimin e Olt, do të vazhdojmë me Anijen, me shumicën e lokaliteteve, prapë do të vazhdojmë agjendën tonë për ndërtu rrugë, t'ju them të drejtën, në komunikimin që kemi me qytetarë, në përditshmërinë tonë, po edhe në komunikimin kur kemi pas për ndërtimin e agjendës buxhetore, që quhen dëgjime buxhetore me qytetarë, kërkesat e qytetarëve janë të fokusuara shumë më shumë ka rrugicat, ndërtimi, asfaltimi i rrugve, se sa në do çështje tjera që kanë erë janë të nevojshme mendohen publik. Dhe diçka tjetër që edhe nuk e kemi premtuar shumë në fushat, u çështja e ndërtimit fushave të sporteve të vogla. Ne kemi filluar vitin e kaluar, i kemi ndërtuar një në Slovi dhe një në Grock. Vitin që do vjen 2016-ën, do të hyjmë në ndërtim edhe të disa fusha të vogla tjera sportive në disa fshatra të tjera, sidomos në ato fshatat ku janë më të mëdha, ku ka më shumë qytetarë përfitues të mirës materiale. Kështu që unë besoj shumë që shumicën e objektivave tona do t'i arrim të realizojmë vitin që vjen dhe vitin tjetër. Këtu në këtë monitorim thuhet që 100% në infrastruktura, 50% i keni te ujrat e zezë, do të thonë kanalizimet e gjithë këto. Po çfarë keni bërë në aspektin e ndriçimit publik? Sepse mbetet një problem po i madh për gjitha komunat. Në fakt është problem. Ne tani për tani, sigurisht kë raporti i GAP-it është para datës kur ka ndodhur. Kjo është i tetorit. Atëherë mas kësaj date ne kemi shumë funksional tashmë ndriçimin e qytetit Lipjanit. Gati shumica rrugica, qytetarët mujnë me vrej, jemi stabil me mirëmbajtjen e ndriçimit. E kemi rehabilituar dhe rifunksionalizuar ndriçimin publik në Magure,
netën kohë e kemi rehabilitu dhe ndryqimi publik është shumë funksional tash edhe në Janjev dhe në Lugagji. Edhe në Gratsk, më falës, edhe Gratsk ne kemi kry projekt. Përveç qytetit keni kaluar edhe në fshatë. Kemi kaluar edhe në lokalitete të ndryshme dhe kjo Janjevës që ka ndodhur bashkë me, më falë Gadime Solt, që ka ndodhur me shtratin e lumit, është edhe një pjesë ndryqume, ndryqimi publik atë. Sigurisht që është e nevojshme. Por edhe njerë po kthejem tek interesimi publikut. Ne nëse shkojmë ta zëm me një fshat, si do të qoftë, e të bëjmë një pjesë publike ata që vinë kur i ftojmë. E marrëm pak a shumë idenë e publikut çka dojnë më shumë ata me investu. Edhe kogjë shumë ndriçimin publik e lënë orash në raport me kërkesën që kanë për ndërtim të rrugëve ose kanalizimit ose çdo çështje tjera. Po besoj që duhet të hyjë. Si luks kryetor ajo puna e ndriçimit edhe pse është nevojë. Po dorën zemër është më nevojë është me kry kanalizimin. Po, ma nevojë është me shtru asfaltin se sot me pas ndriçimin. Absolutisht. Ndriçimi do të jetë ndoshta në atë pjesën e dytë të investimeve vitin arshëm dhe vitin tjetër. Në aspektin e bujqësisë, domethënë Kosova, gjithë Kosova, po edhe Lipjani nuk mund të konkurrojë me kompanitë për prodhuar automjete ose diçka. Ka në vitet e fundit jemi orientuar në bujqësi. Domethënë edhe qeveria ka granta më shumë për bujqësi, edhe komunat po japin më shumë rëndësi bujqësisë. Çfarë është komuna e Lipjanit në këtë aspekt? Në aspektin bujqësor, sa ka tokë bujqësore, sa po punohet për bujqësi dhe sa po ndihmoni ju? Në fakt Lipjani është njoft më përpara si një komunë kogja agrare. Edhe ka një pjesë jashtëzakonisht mirë të tokës të punushme që vjen kryesisht këtë pjesën e rrafshit. Megjithatë pas ndarjes administrative të komunës Rreth Gashanicës është zhvogëlu kjo sipërfaqe, por ajo që mund të them un jam i pakënaqur me mbështetjen që kanë pas bujqit në grantet nivel qendror. Dhe jam i pakënaqur absolutisht po, dhe jam shumë i pakënaqur edhe me mundësitë tona buxhetore për të ndihmuar bujqit e Lipjanit. Po, ne kemi trashëguar një shumë mjetë. 25% shumë dot, shumë e ulët, ne e pranojmë këtë fakt. Ne kemi gjetë subvencionet bujqësi në vitin 2014, buxheti ka qenë i aprovuar kur ne kemi marrë mandat. Po. Ka qenë 13 mijëra vjetore, që 13 mijëra për Lipjanin është jashtëzakonisht e ulët dhe pak. Po thuajse fort. E kemi bë vitin që palon pas 20 mijëra, prapë është pak. Vitin 2016 i kemi nda 100 euro për bujqësi, që është një rritje, tash nuk e di sa përqind i bje prej buxhetit juaj 100 euro apo prej grantit të qeverisë. Veç për buxhetin tonë komunal, pa grantet qeveritare po flas. Vetëm për buxhetin tonë komunal. Do të ne kemi bënë një rritje në raport me mundësitë tona buxhetore, por prapë do të jetë pamjaftueshme për nevojën që kanë bujqësit e Lipjanit. Çfarë nevoja kanë më shumë bujqësit e Lipjanit? Me çfarë mjellin tokat kryetar? Po tash varet shumë për grua, qeveria e ka përcaktuar një norm se sa do t'ja për grur, sa do t'ja për dreza, sepse po shihet që në Kosovë po kultivohen shumë dreza këto vite të fundit. Me shka merren bujqit e Lipjanit? Po njëjtë është si në këtë Kosovë dhe Lipjan, nuk ka diçka specifike. Megjithatë, perimtaria është shumë e zhvilluar në disa lokalitete të Lipjanit, janë fshatrat e Lugagjis, fshatrat e Rubovcit atje të Kojskës, pastaj kemi këtë pjesën e Konjujit, cilat janë të njohura me prodhimin e perimtarisë, flasë edhe të perimtarisë, sidomos është Lokna, Speci, domatet, çështje të tjera që atje punohen. Mendoj që ka mundësi dhe ka kapacitet Lipjani për me absorbu grantë dhe subvencione shumë më të mëdha se ato që ka marrë deri tash, sepse sigurisht kjo do të gjeneronte vende të reja të punës, do të jepte hapësirë që familjet caktuara të punësojnë spaku antarëve të familjes dhe produktet ato zakonisht i ekspozojnë për skaj rrugës, ka të shkojnë për frezaj, morën ti shefni produktet e tyre. Pikërisht është ajo pjesa që ka nevojën për më ndihmë. Dhe a keni raste kur qeveria nuk i ka, domethënë të deklaruar që qeveria nuk i ka përkrahur këta bujqi? Sepse tha që jeni shumë i pakënaqur, po, normalisht ata do të vinin te ju dhe të ankohen. Shikoni, në fakt numrin e saktë unë vetë nuk e kam të atyre që kanë aplikuar për grantën në ministri. Por numrin sa kanë marrë janë dikon 12 vet krejt, 12 fermer. 12 fermer krejt Lipjanin. Por ta them një fakt tjetër. Kur është hap ky grant në nivel të ministrisë, në çdo lokalitet ne e kemi çuar departamentin tonë të bujqësisë për t'i këshilluar bujqit, fermerët e ndryshëm, se si duhej me apliku, cilat janë mundësitë e grantit, dhe jo kemi ndihmu në aplikim. Zyra jonë ka qenë online e hapur për gjithë fermerët, bujqit, blektorët, ata që kanë qenë të interesum me shku me apliku në Ministrinë e Bujqësisë, ne jo kemi ndihmu, i kemi mush aplikacionet e tyre bashkë me punëtorët tonë, në mënyrë që ata të mos refuzohen për çështjet tempta teknike. Teknike, qartë. Thjesht, po megjithatë, tash kjo është në nivel vendi, nuk e di sa kanë qenë atë kapaciteti komplet i ministrisë për ndihmën këta sektor. Kjo është bukur, buxheti do të jetë edhe vitin arshëm bukur i madh për çështjen. Mirë që është, sepse mendoj që sfera bujqësisë do të ndihmojë. Me unë i mendiku. Jo.
Ishin një bashkë koalicion qeverinë qendrore. Po, po, është sakt, por nuk menej që do të me përdor format nërëshme ndikimit. Do dojmë e lonë mundësin e hopur të konkurimit, të aplikimit dhe do dojmë e pos një transparentës në dorës t'yune. Êshtë mirë me e po në website, se cilë qytetar të komunës teme, kush i ka morë subvencionit e lipionit, kush i ka morë subvencionit e nivel qeveritor. Letë shijen gjonat publikisht. Dhe kur kjo transparentës atër sigurisht e mohonat mundësin, nëse da zomë në komunë të pa pardon, besoj publiku nuk ma merë për të modhe, në komunë të Kaçanikut kanë morë 15 fërmer, ose bëjq, ose tonit e lezit, ose pa e morë me Joniku nësë orë komunë ma e vogërë si Lipjani, po besoj. E Lipjani kanë morë 11-12, atër a priori shtrohet pyetja pse. Kjo është e dilema. Shumë e logjikshme me venduar të. Në aspektin e tërheqjes së donacioneve, nga jashtë, nga do këtu jini, si mas të gapet, po flasë kampion, 100%, të atyne që keni premtu, keni marrë donacionet të ndryshme për projekte të ndryshme kapitale në komunën. Tani ka projekte edhe të vogla që kanë erë dhe nuk i evidentojmë, nështë asë i dohet. Për shembull, kemi pas një organizatë pi Katarit, që ne kemi një mundi ku 10 fërmer me kanë 20 cupë krerë delje, 20 cupë krerë dhij, ose kemi pas 20 familje që kanë marrë këto për kopsht, najlon, lastik, komplet atë farë, furnizuar materiali që shkon. Janë 40 familje veç për jasë organizate që kanë marrë. Mos flasmi për çështje të tjera të ndihmave të në kuptimin e inventarit shkollave ose të kompjuterëve ose ne veç kohën e fundit prej Zvicrës, një organizatë zvicrore na i ka prodhuar në vlerë gjatë 7000 vetëm aparate fotokopjuese që kemi të reja për shkolla. Do të thotë, por projektet më të mira janë ato që kemi marrë pi Komisionit Evropian, ato që kemi financuar shtratin e lumit në Dobroj, shtratin e lumit në Gadime, pastaj edhe disa të tjerë, tretoaret e Lipjanit, më starajti përmeni, gati shumicën e tretoareve. Të qytetit të Lipjanit i kemi hek të vjetit dhe i kemi shtru të reja. Dhe kjo kujtoj që i ka kriju një mundësi tjetër të qarkullimit qytetar në raport me ato se si ka qenë asfalt i shkatrur. Në aspektin e kulturës, trenizë dhe sportit në për gjitha komunat, pak ndojnë bëgjet për këtë qështje artistët e komunave, gjithave po detyrohen marrë në Prishtinë. Jo që komuna Prishtinës për ju një marrë më shumë, po gjenë lidhje për mes qeverisë. Sa ju jeni angazhuar në këtë drejtime? Për mendo shpjellën e Lipjanit, gjithi shka e mirë për komunën, po që s'po menagje ka për juve, një lajmi keqë. Po, edhe këtu nuk jemi të knaqër me mundësit që kemi pasë, por me gjendje që kemi gjithë dhe levizet janë pozitive. Spore ne kemi gjithë një salën e kinemas në Lipjan, e cila po thuja se ka qene, po e shkatruar. Edhe pse ka ndodhë investime, por jo funksional në zemja qendrore, që s'ke mujtë me hy për i sftaftjate, ka qenë mrena jashtëzakoni shumë e shkatruar, edhe ne kemi renovu atë objekt, sot e kemi në dispozicion të aktivitetet të nërëshme, kulturore në rëtë komplet salën e kinemas, do më ne kemi këthy një gjandje prej asoj që ka qenë shumë keqë. Ta zomë shtepia atë Shtefan Gjeqov një një. Një investim që kështë ndodhë vitëv maherëshme, i cili ishte lonë së të hisë dhe i shkatrumë. Tashmo e kemi rikëthy prapë në funksionalitet. Të më thonë, ka ndodhë investimi? Po, ka ndodhë investimi, e kemi këthy. Edhe një anjeve dhe nuk i konë funksionojë. Absolutisht, e kemi këthy një njeri atë që kujdeset për atë objekt, i cili paguat tashmo nga Ministria e Kulturës e Njëzë dhe Sportit, dhe kështu që ne paka shumë, po përpishmi me kriju kushte për nxollë këte aktivitet të rinisë edhe në meset tjera, jo vetëm në Lipjan dhe Janjev. Vitin arshëm do të ambyllëmi ndërtimi e qendës rinore në Magure, i cili ka njës vitin i kalumë, bashkë me Ministrinë e Kulturës do tjetë një qendër shumë moderne për rinin e Magures dhe rajonit Magures dhe do të ketë hapsirë të mjaftueshme që rinia asoj pjesë me zhvillu edhe aktivitetet sportive dhe kulturore dhe qështet e tjera. Gjatë bisedës po shohë që Magurja pas ka përfituar kjo shumë, përmenu në faktë është një ndër lokalitetet më të mdoja. E kemi njëtë, unë së përmenat gjitha sepse do të kemi shumë pastaj. Në Lugagji është në përfundim e Sipër, sala sporteve dhe do të funksionalizohet. Ajo është krye. Në Dobroj jemi në përfundim të salës sporteve dhe të kryet. Në Shal jemi në vazhdim, kemi pas pak telashe me kompanin, po besaj që dhe i ka morë si prili kryet sala sporteve. Dhe kështu po kompletohet një infrastruktur ka gjëra e mirë në shumicën e terenit. Neve në ambetet që një lokalitet më të vogla, pastaj me zhvillu disa terenet vogla sportive, që mënyrë që rinia ti lokaliteti të ketë hapsirë dhe ambient ku me zhvillu aktivitetet. Një qështje tjetër një premtimi kryetarit komunës krijimi zonës industriale me dy gadimeve. Po, shikoni, ne... Po, thua që 100%, dhe më thonë basë këti, po flasë në basë të institutit GAP. Në fakt, ne atje kemi shpol për mes asamblejës komunale, konform legislacionit fuqi,
dhe kanë aplikuar disa biznese, jemi procedurë për me përmbyllë. Por licencimi zonave ekonomike është një problem vetvete sipas ligjit për zonat ekonomike. Shikoni, nuk mundën komunat me shpall kokë në veti se cila zona sa dojnë ekonomike. Jo, se se ta... është ligji për zonat ekonomike. Dhe ne kemi gjetë një situatë, Lipjan, kur janë shpall me qindra hektar kishe zona ekonomike, por për cilat vetëm vendimi asamblesë dhe kur gjithë është bon. Qa është dashtë? Jemi detyru për të marrë gjitha pëlqimet sipas ligjit për licencim të zonave ekonomike dhe jemi në fazën finale të marrjes të licencës për këtë zonë ekonomike nga Ministria e Tregtisë së Ndërtuesisë. Po për të ardhur deri atë, është dashtë bëhet studimi i fizibilitetit, është dashtë marrë pëlqimi për mjedis, o dashtë merren 12 pëlqime të ndryshme siç i kërkon ligji për licencim të zonave ekonomike. Tashmë jemi në fazën finale të certifikimit të kësaj zone ekonomike, cila do të na jep pastaj një të drejtë që na ta publikojmë. Cila do të jenë përfitimet e komunës për kësaj zone? Sigurisht do të jenë të mëdha. E para, ne do të kemi mundësinë që bizneseve që mund të vinë të investojnë në Lipjan. Duke krijuar tani apo kthehem tek ambienti i biznesit, tek heqja e taksave, tek mundësia që ata me një veten të lirë, pa asnjë lloj ngarkese, pa asnjë lloj telashe, edhe administrative, dhe ne do të jemi në shërbim të çdo do biznes që do të vjen me investu aty. Kemi tokën që është pronë e komunës dhe do të ftojmë kompanitë e interesueme që të vinë të investojnë në Lipjan. Keni edhe 2 vjet mandat, për shkak se jemi në fund të emisionit. Cilat ditë janë prioritetet e juaja për vitet në vazhdim? Domthonë infrastrukturën, po shihet edhe rrugisht atë të turin keni përfundu, dhe punë të mëdhaja, me thonë, kështu po shihet bas këtyre të monitorimit të gapit janë përfundu, çfarë do të bëni? Sigurisht ne do të vazhdojmë me agjendën për dhënë mundësi investimeve të jashtme, edhe investime të mbrojtshme. Kuptimin e zhvillimit të tyre zonave, njëra që është te Babushi, njëra që është tek Qëmija, ashtu e njohet Lipjan, dhe kjo tek Kërçeva, quhet kjo e fundit. Do të për të tri zona do të zhvillojmë tutje procedurat për pas mundësin pastaj e kërkesës së ofertave për të vendosur atje. Do të jetë një ndër prioritetet me të cilat mendojmë, dhe do të dëshirojmë shumë që të kemi biznese të interesuara për tonë Lipjan. Agjenda tjetër e jonë është krijimi ambientet për shtasme për fëmijë dhe për nxënës. Ne nuk mund të tolerojmë tutje këto shkolla të jenë këtë gjendje siç i kemi gjetë. Duhet përmirësuar ky cilësi i jetës së nxënësve atje, edhe do të investojmë shumë, shumicën e shkollave për të ndrruar nëse është e nevojshme edhe renovimet më të mëdha mbrana këtyre ambienteve. E di që e komoni konfirmim tash së fundi për shkollën e Brusit, e cila do të renovohet komplet, kuptimin në rrimit të dyrëve të drejtoreve të kulmit të ambientit mbrojtshëm, dhe kjo do të jetë një prioritet përveç çështjeve ekonomike. Sigurisht vazhdimi i ndërtimit të infrastrukturës është i parapom edhe në buxhet, do të jemi të orientuar edhe ka zhvillimi infrastrukturës tretoreve në për disa fshatra, sepse konsiderojmë të nevojshme për qytetarës dhe mos për nxënësit që gravitojnë në fshatrat e këtë shkollat e tyre om, edhe sigurisht do të vazhdojmë me ndërtimin të tjera të parapora në buxhet, kjo e fusha sportive do të jetë gjithashtu në agjendën tonë për ditëshme. Kryetar, faleminderit që ishit mësafir në Eurotribuna, shpresojmë që realizimet e juja të jenë konform asaj që ju po premtoni, sepse në fundja zgjedhjet vinë shpejt dhe qytetarët vendosin se a keni punuar mirë apo keq. Sigurisht, unë ju falenderoj juve për ftesën, ju uroj punë të mirë dhe qytetarëve lipjanazë të tjerë, ju them që ne do të vazhdojmë me përkushtimin tim për të përmbush objektivat e parashtruara para nesh, objektivat përbashkëta, sepse fundi vuajt bashkë me qytetarin kemi nxjerr me të njëjtën përkushtim dhe me të njëjtën dinamik që kemi pas. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Shkues nderuar, kjo ishte tëra për sonte, natën e mirë.